fakt, ky është një vendim cilin e kemi ndërmarrë sot, do të ngriten masat e sigurisë. Unë si kryetari i kuvendit është në vendim është jam i pari, do t'i nënshtrojmë këtyre masave sigurisë, për arsye se kemi nevojë. Kemi nevojë, besoj se do të është e mençur këtë çka e bën. Zoti Veseli, vesh t'ja u kujtoj sot çka kemi thonë në mbledhjen e kryesisë sot. Keni deklaru, organet tona të sigurisë e kanë ditur edhe kur Albulena ka shku me marë gosin lotësjelës në zyre, po e them publikisht se e ka sjellë në sallë, nuk ka bo hiq mirë. Kjo po i bjen, unë e qysh po e kuptoj, e sqarënën e të lutëm që sigurimi juj, pra dhe ju, e keni ditë që në ndërtesën e parlamentit ka armë kimike, ka gas lotësjelës, edhe e keni lonë në një me hymrana, në ndy e keni lonë me u përdorë. Institucionet e sigurisë, cilat meren me sigurimin e kuvendit, e kanë ditur. Ritheksoj edhe një herë, kam pasur sinjale të qarta se do të përdoren mjete alternative, duke filluar nga erat kundërmuese që nuk lanë në ambient me qëndru, ka mundur tjetë edhe gazi lotësjellës, ngjyrat e ndryshme, apo edhe vezet. Specifikisht, po e flas, informacioni ka qenë i gjerë, po ai informacioni cili ka arën nga institucionet tona të sigurisë, realisht ka dalë se është real. Ajo çfarë ndodhi, ka qenë një pjesë që ka dëshmu se i përgëzoj, institucionet e sigurisë kanë pasur drejtë. Pyetja kjo, zoti Veseli, ju e keni ditë që ka gas lotësjellës mrena, që ka rrezik, ekziston rrezik shumë, rrezik shumë. Është ditur se do të përdoren mjetet caktuara përfshirë nga vezet, ngjyrat, gazi lotësjellës, erat kundërmuese e deri te mjetet. Si keni nalat, zoti Veseli? Si them? Pse si keni nalat, nëse e keni ditë. Ne nuk jemi aty për të ndalur as për t'ju ndalur ndonjë provokimi, ne jemi për të evituar provokime. Ju jeni aty për me siguru mbarvajtje të mbarvajtje të parlamentit, edhe fakti që ju e keni ditë që mrena ka rrezik të lartë për ve për çdo sene, i keni lënë me hidhe, i keni lënë me i përdor. Jemi duke folur për situatë mbledhje brenda mbledhjes, momentin kur Albulena Haxhiu ka dalur nga mbledhja. Informacioni ka qenë i sakt i institucioneve tona të sigurisë, fatkeqësisht i sakt edhe fatmirësisht për arsye se ata kanë pasur drejtë.